Fermer! Jam sërish të mesin tuaj. Mirë se na erdha. Nuk e di se sa e mirëpritur jam. Sepse je gjithmonë e mirëpritur përveç në rastet kur do na flasësh për televotim. Ja, pikërisht si ky rasti tani, domethënë. Para pak minutash ne shpallëm zyrtarisht të mbyllur televotimin. Unë e di që juve ju kanë kapluar emocionet. Shqiptarët kanë mundur që të votojnë gjithë se cilin prej jush, nga 1 deri në 5 mesazhe, për t'ju shpëtuar nga eliminimi i mundshëm. Me gjithë atë, 2 më pak të votuarit, do të kenë mundësin që të rifitojnë vëndin e tyre. Njëri do të vazhdoj garën, tjetri do të largohet përfundimisht. Mirë presim djalin që do të mësillë rezultatin e televotimit, faleminderit. Se cili do t'jetë fituesi dhe se cili do t'jetë humbësi, këto do t'a përcaktoj vetëm sfida. Zarfin e kam në dorë, rezultatin po ashtu. Në një televotim që ka qënë transparent, i hapur ditën e premte, deri para pak minutash. Por mes, televotimit të hapur që prej së premtes mbrëma, duke votuar për të përzgjedhurin e tyre, publiku shpëton sot nga rreziku i sfidës dhe i eliminimit. Dionisin. Cili është fermeri që do ta pasoj? Si i dyti më i preferuar i publikut. Albano. Vazhdoj me një tjetër fermer të shpëtuar për sot. Dhe ajo është Mariana. Elsa është e shpëtuar e radhës. Pasuar nga Roberti. Dhe kështu kanë mbetur dhe tre fermer të rrezikuar. Çiljeta, Niko dhe Rigelsa. Ku shpëton dhe ku shkon sot në sfidë? Publiku ka vendosur që dhe Çiljeta ta vazhdoj lojën, duke vënë kështu përballë një sfide Nikon dhe Rigelsën. Ky ishte verdikti i publikut për këtë televotim. Megjithatë, Agaj ka vendosur t'i çojë në një duel të hapur, duke ju dhënë një shans të dytë, në mënyrë që njëri prej jush të mund të vazhdojë garën dhe tjetri do të jetë i detyruar të largohet përfundimisht. Se si do ta sfidojë njëri tjetrin, këtë sigurisht që e shpjegon kryeplaku. Besi. Si dy më pak të votuarit e kësa jave, të dy do përbalë me një sfit, e cila do zhvillohet në ambjentet e jashme të fermës, dhe duhet shkojmë aty që t'i shpjegoj pikrish sfidën, sepse duhet jemi pikrish në ambjentet. Do t'i shoqërosh në ambjentet e oborit, por do t'filoni vetëm kur të merni direktiva nga ne këtu në studio, në regull besi? Po, dakor, ta një t'i shoqëroj të gjithë për jashtë, edhe pasaj do t'filoj... Po, të gjithë duhet të dalin oborit. Hajde. Ndërkohë që ne shkëpusim lidhjen me arenën, sa ata të bëhen gati për sfidën, diskutojmë pak këto zhvillime të fundit. Kemi parë që si Niko edhe Rigelsa kanë qenë pjesë e diskutimeve dhe situatave të ndryshme aty në shtëpi, por kjo gjë nuk i ka shpëtuar nga kjo përballje.
në këtë duet ku njëri do duhet që të largohet përfundimisht. Sonila, e fillon bashkë. Në fakt, siç ndodhi edhe javën e kaluar kur ju Enkel nuk ishit. Rigelsa dhe Niko ishin më pak të votuarit. Edhe duket që nuk kanë ndryshuar shumë. Por ka diçka, në momentin që dhe Rigelsa dhe Niko e morën mesazhin që janë më pak të preferuarit, nga ky moment nis loja që do të thotë se cili prej tyre duhet të ndërtonte strategjinë si të dilte nga zona e rrepcisë fillimisht dhe më pas në rast të një dueli të mundshëm me një të tretë, të dilin ata prej aty dhe të mbeteshin dy të tjerë. Rigelsa e kapi këtë gjë në ajër dhe krijoi situata, ka krijuar brenda shtëpisë. Tani për të diskutuar dhe ato vlen apo nuk vlen, Rigelsa do të diskutojmë dal nga dal ato, po, sepse por Rigelsa e reagoi. Niko nga ana tjetër, shiko, personazhet e reality show kanë janë prototipe të ndryshme, stereotipe të ndryshme. Ka nga ata që shfaqen më një herë, ka të tjerë që janë më në radar. Unë kam menduar që Niko ndoshta është ky lloj lojtari. Pra është ky lojtari që në fillim nuk do të bjerë shumë në sy, krijon situata, i menaxhon deri në një farmase. Problemi është që publiku nuk ka shumë kohë të presë. Sidomos kur është reality dhe do lojtarin patjetër aty të gjallë dhe të dukshëm. Dhe kam përshtypjen që brenda këtij grupi më i rrezikuari është Niko për momentin. Një pyetje për Arminën. Si një natyrë shumë emotive që janë vetë, si mendon që gjithë ky presioni, sepse kemi dy personazhe krejtësisht të ndryshëm, të vendosur dërmën tani në pozicione komplet të ndryshme. Rigelsa ka qenë vazhdimisht e sulmuar, ndërkohë që Niko ka qenë më shumë pozicionin e sulmuesit. Kjo lloj ngarkese emocionale. Si do të përkthehet në realizimin e sfidës? Përballë dhe fakti që do duhet që njëri prej tyre të lënë sfidën, no? Të lënë fermën përfundimisht. Po, e para unë doja të thoja që publiku ndikohet nga gjërat që ndodhin aty brenda, por edhe nga komentet e lojtarëve të tjerë. Javës që kaloi ne diskutuam pak për punën e Rigelsës, që ajo ishte shumë e tërhequr dhe këtë javë nuk ka qenë e tërhequr, përkundrazi ka qenë le të themi në një moment shumë të vështirë. Midis saj dhe Elsës, që mendoj që i kanë ndikuar... Do t'i diskutojmë jo vetëm me Elsës, sepse ka pasur shumë dinamika që ka ndodhur, një gjë ka pasuar tjetrën, do t'i flasim. Por ajo ka qenë, le të themi, një diçka që e tekaloi pak masën dhe mendoj që ka patur një ndikim në pjesën e votimit. Këtë doja të thoja. Për sa i përket Nikos, Niko në realitet është njëri në jetën e përditshme është njëri shumë solar. Brenda e kam parë me një irritim, ndoshta nuk mund të them pa të drejtë, sepse ne e diskutuam që ai u ndjej fyer i sulmuar etj. Nga buçko, nga situata dhe nga gjithë gjëja, por mendoj që ka mbi reaguar dhe mendoj që në një formë atë arrogancës se si e ka menaxhuar deri në disa momente caktuara, mendoj që ka ndikuar shumë edhe tek pjesa e votimit tek publiku. Ai, këtë do të thoya që në jetën e përditshme me atë që unë njoh është njëri shumë më aktiv, shumë më solar. Por nuk e di pse këtu e ka gjetur veten pak të tërhequr, por edhe me një mlef, do thoja, kundrejt gjërave që ndodhin brenda. Do të thënë duhet ta kishte të qartë që kjo është lojë dhe duhet menaxhuar ndoshta pak më ndryshe që ti të triumfosh në një mënyrë ose në tjetrën. Pak a shumë në të njëjtat ujëra, në të njëjtat ujëra Keli. Nuk është se kishim një ndryshim, pra nuk ishim një përmbysje të rezultateve të shkuara, sa i përket më pak të votuarve. Rigelsa dhe Niko, edhe herën e shkuar të premten, ishin dy më pak të votuarit e publikut. Dhe duke që gjithë të situatat krijuara nuk ju shërbyen për asgjë. Pse ndodhi kjo? Ku gabuan? Dhe cilin shikon më të rrezikuar? Jo, unë duhet të them që në fillim që nuk e prisja që asnjëri as tjetri dilte më pak i preferuar. Sepse i shoh të dy për karakteristikat të ndryshme, i shija lojtarë të cilët kishin shanse shumë të mëdha për të shkuar deri në fund. Niko është shumë e vërtet që është njëri solar, karizmatik, është personazhi drejt për drejt dhe i thotë të vërtetat e ti, ashtu si mendon dhe troqë. Dhe reagimet e ti nga njerë duken jo fort komode për ata të cilët mund të ketë afër. Por mendoja që publiku këtë pamje të Nikos duhet ta kuptonte, sepse në fund fare, edhe në artin e vetë, Niko është shumë ekscentrik. Nuk është njëri që mund ta futësh brenda kornizave dhe kështu me radhë. Pra, në një farë mënyre, nuk është se kanë nxjerr anët e veta negative. Domthonë, Niko është kështu. Është kështu shprehet. Ndërsa Rigelsa është lojtare e cila
është sulmuar në mënyrë sipas meje të padrejtë gjithë ditë e para. Dhe ndoshta e ka penalizuar fakti që atje nuk ndoshta nuk e njihte mirë ambientin, eksperjenca e saj deri më sotme dhe ka pas një sulm që në 100 ditë e para. Dhe nuk ka ditur jo të reagoj, por ajo ka reaguar sipas meje, si një vajzë e cila jo ju nështrua sulmit, po psoj pasojat e saj, dhe në një farë mënyrë u mbyll në vetë vete, dhe më thëmë për të mbrojtur veten, kryoj një loj korace, dhe kjo e bëri pak më të izoluar nga ambienti. Por, lojtarët e tjerë janë duket më profesionist në fushën e medias, në mënyrën si komunikojnë, mënyrën si polemizojnë edhe e njofin goxha mirë këtë fushë, dhe ja kanë shfrytzu këtë gjë. Gjë që ne kemi cekur në fakt që në fillim që... Po, jo, vetëm këtu më falë, vetëm pak, po më thuaj. Kjo që thot Keli, midis Nikos edhe Rigelsës, po të shikosh nga përpamja e lojtarit tani, lëre personalitetin më vete, Rigelsa është treguar më lojtare, po të shikoni për gjatë sa jave, Rigelsa e kuptoi që Dionisi ishte më i preferuari i publikut, dhe e ka ju afrua. Ju afrua. Kryoi një raport, i erdhi but, ëmbël, ai sa e bëri dhe Dionisin të ketë një lloj afeksioni për Rigelsën. Ai disa herë i doli në mbrojtje. Pra, Rigelsa ndryshe nga çfarë e kisha menduar, ajo është gaforre, është shumë e ndjeshme, gaforret hyn pak me vonesë në loj, po kur hyn Fioral Bajam duke folur dhe për veten në të njëjtën kohë. Kështu që kemi më shumë se një gaforre këtu në studio. Edhe ti? Ah! Kush tjetër? Ti? Unë jam gaforre, thash kthej edhe unë. Po, jo, jo. Jo, është, kështu që Fioral Bajam keli se. Jo, nga këto punë të horoskopit. Ai është dënuar pas horoskopit. Ai ka mbi emrin, kështu që nuk ka ai, nuk i shpëton. Nuk kuptoj fare se çfarë lidhje kishte gaforrja me këtë. Ja, të them mos jemi emotive. Hyn pak më me hyn pak më me vones, por është treguar lojtare. U afrua te Dionisi, dërtoi skemën, ë, i erdhi pranë e gaforrës. Gaforrët janë shenja kardinale, po harrojmë një gjë shumë të rëndësishme. Është e rëndësishme Fiorenta. Ata bëjnë diferencën kur duhet.